Pranjësisë administrative numër 5 të qytetit bregdetar është i regjistruar numri më i lartë i ndërtesave të dëmtuara nga tërmeti shkatërimtar i 26 nëntorit 2019. I pyetur mbi ecurinë e procesit të rindërtimit, drejtuesi i saj, Erion Meka, tregon për Adrianet se aktualisht po punohet me lidhjen e kontratave për familjet që do të trajtohen me bonus qiraje në vazhdim, pasi banesat e tyre janë në proces rindërtimi apo rikonstruksioni. Kontrata lidhet brenda njësisë administrative. Deri tani janë kryer 500 praktika, shprehet ai, duke shtuar se synohet që në fund të këtij muaji të përmbyllet kjo fazë. Po merrem me rinovimin e dokumentave të bonusit të qiras, pasi ishte nevojë, pasi kanë kaluar 2 vjet nga rënja e tërmetit dhe numri që trajtohen me bonus qiraje i familjeve në njësinë administrative që unë drejtoj, pra njësi numër 5, është 1150 familje. Ka filluar rinovimi i dokumentave dhe procesi po ecën mirë. Aktualisht ka përfunduar 500 praktika. Besoj që brenda fundit të janarit do të përfundojnë të gjitha. Por cili është dokumentacioni që duhet të paraqesë qytetari që vjen për të lidhur këtë kontratë? Kontratën përkatëse për të marrë bonusin e qiras do ta bëjnë ato familje që jetojnë në apartamente të shkallës dëmit të DS4 dhe të ato apartamente që pallatet janë demoluar, por edhe të pallatet janë me shkallë dëmit DS3 për përforcim. Ndërkohë pra, kjo kontratë lidhet pra njësisë administrative përkatëse? Po, kjo kontratë lidhet pra njësisë administrative përkatëse dhe për qartësuar edhe banorët, pra njësisë administrative duhet të paraqesin dokumentin e pronës, i banin, pra numrin e llogarisë, i banin e bankës, certifikatën familjare, fotokopje të kartës së identitetit, pastaj përsa i përket ekspertizës së thelluar apo qoftë akti konstatimit që përcakton shkallën e dëmit, ja mundson njësia administrative. Duke u ndalur te rikonstruksioni dhe rindërtimi i ndërtesave që u shëmbën si pasojë e dëmeve të pariparueshme nga fatkeqësia natyrore e fund nëntorit 2019, administratori Meka tregon se në cilën fazë janë punimet në terren. Ndërtesave që janë me shkallë dëmi DS1, DS2, DS3, procesi ka ecur mirë, janë riparuar rreth 100 objekte. Në lotin 10 që së shpejti do filloj punën, janë futur 72 objekte të tjera. Për pallatet me nivel dëmi DS4, janë në proces përfundimi 3 objekte, në lagjen 17, 2 objekte në lagjen 13 kanë përfunduar, dhe janë në procese sipër dhe 10 objekte të tjera. Ndërse për objektet që janë demoluar, dua të theksoj se te lagja 17 ka filluar pallati i quajtur pallati Kastrati që ka 150 familje, ka filluar punimet. Ka filluar punimet gjithashtu po te lagja 17 te rruga Lura dhe rruga Ahmet Dakli për 4 pallatet që janë demoluar. Po ashtu është në përfundim e sipër dhe pallati 458 te lagja 14 Shkozet. Paralelisht me këtë proces, pranjësisë administrative numër 5 Durrës po kryhet edhe regjistrimi dhe saktësimi i adresave për qytetarët. Por përfaqësuesin e njësisë vendore, pavarësisht se ritmi ka qenë i kënaqshëm, nuk mungojnë vështirësitë, si pasojë e mosbesimit apo mungesës së informacionit nga individët. Në fakt ne u bëm që nga viti 2018 u bë 4 vjet që po merremi me saksimin e adresave, të them të vërtetën, tërmeti na ka ndihmuar shumë, për arsye sepse shumë banorë jetonin në njësinë administrative që sidomos lagja 13 zona e plazhit, ku vend banimin adresën e kishin akoma në vendet e tyre ku jetonin më parë. Pasi pjesa më e madhe e banorëve të lagjes 13 në zonën e plazhit janë njerëz që kanë ardhur nga qytete të tjera dhe detyrimisht banorët u detyruan të bënin saktësimin e adresës për shkak që të përfitonin edhe bonusin e qiras, pasi ne si njësi administrative, pra gjithë bashkia Durrësit, nuk ja mundëson rënjën e bonusit qiras nëse banori është me gjendje civile në një qytet tjetër. Ka shumë punë për të bërë, pasi shumica e njerëzve nuk binden, sepse kush e ka në fshat, mendon që do i merë toka, apo diçka tjetër, ose ka banorë edhe brenda për brenda qytetit të Durrësit që e kanë lagjen, për shembull te lagja 1, edhe nuk
Shpinë kanë të lagja 13 dhe nuk preferojnë që të spostohen pasi esim ato i denë që kemi një tërë që jemi të lagja 1, pra lagja preferuar e qytetit, dhe kjo ka qenë pak e vështirë, por pjesë më e madhe e tyre po binden edhe vazhdojnë ta bëjnë saksimin adresës. Dhe mendoj që ky proces do shkojë shumë mirë. Nisja administrative numër 5 përfshin lagjet numër 13, 14 dhe një pjesë të lagjes numër 17 të qytetit Bregdetar.